Kandidati i koalicionit bashkëfitojmë në bashkim Berat Zia Ismaili vion turin e tij të takimeve në qytetin e Beratit. Ai është ndalur në tregun e madh ushqimor blektoral, aty ku është njohur me shqetësimet e tregtarëve të mishit të Bulmetit, që deklarojnë se nuk po marrin dot frym nga taksat e larta dhe detyrimet bashkiake. Kemi pas në çikëm. Po, kemi, hes, kemi. Se janë të mbyllura këto dyqane? Se janë të mbyllura këto dyqane, thë? Se janë mbyllura se i falimentuan atë. Se janë hapur e falimentuan, nuk. Falimentuan, po qa tregtoni që falimentuan? Zakonisht futa perime, kënë tjerë. Po me këtë kate në grim fare në këtë. Po dhe koalicimin dhe atë ne kanë futur 20.000 me një 20.000 që pagohet shuar. Këllime e cilë të një dhe kanë futur në shdo një vit kasë ata. Më pas Ismail është ndalur dhe ka bashkë biseduar me fermerët që kishin sjellë për të shitur në treg produktet e tyre ushqimore blektorale, produktet bio. Do t'i ulim taksat e bashkisë, 30% të gjitha taksat. 328 ka qenë bashkia. Do t'i ulim me 30%. Duhen ulur. Absolutisht do të ulim. Do t'i ulim taksat. Do t'i japim frymarrje biznesit të merrni frymën. Pasi u njoh me shqetësimet e tregtarëve e fermerëve, kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë për Bashkinë e Beratit Zia Ismaili u ka premtuar tregtarëve ulje me 30% të taksave të tyre bashkiake, si dhe përmirësimin e kushteve të brendshme të këtij tregu.